Shiko, qëndrojmë pak me që e i përmënde këtë moment okay. Interesant. Jemi në rrethana të mira, të dyshimta, apo të këqija në këtë lidhje në dy pjesëve të kombit? Si e konstaton ti? Të mira shumë, si mas me dhe tje, të këqija shumë, si mas televizioneve t'juja dhe disa tonave që japin hapsirë, që përta thonë një fjallë, më sta thonë shumë vulgare, njerëzve jo të duhur marë në safirë në Shqipni, ose njerëzve jo të duhur marë në safirë në Kosovë, që me nxalë kësi dyshime, nuk e marë në veshtë Shqipnisë, kanë se marë veshtë të Shqipnisë, kush do që foli Shqipnisë, unë ta marë veshtë, edhe kus foli edhe ma shumë e marë veshtë, se keni këto ame kontra. Ta shi, kujdes edhe ju televizionet kom tifton një Shqipnisë, të Kosovës, so unë e shë plëtë, më stërë një njerëz me gabime. Për shumë ti e ke ftuar në program Batona Agjio? Batona Agjio ka qenë drejtër në Plan Kosova, sësht mo, i kom thona, dënë marë sokun, drejtër ka thonë ju se dhe me këpi bjenë në mërë nga shpis. Nuk bjenë të arti, nuk bjenë të spektakli. Po edhe ju, ka thonë mërë nga shpis, okej. Unë jam i hapër për të gjithë dhe nuk kam cenzurë. Shiko, kam një ndjesi dhe këtu